Po çfarë jemi gati të bëjmë ne si Parti Demokratike për Familje Shqiptare, e cila po sheh me sy të shqyrë ndërtimin e një muri të dytë brenda familjeve. Muri i parë ishte muri i ndarjes nga emigracioni i viteve 90, të cilin kjo parti e shembi përmes heqjes vizave. Muri i dytë po ndërtohet tani në kapërcyllë të 11 viteve të keqqeverisjes më të korruptuar që ka njohur Shqipëria, për shkak të pamundësive, për shkak të bukës gojës, si imperativi i mbi 800.000 shqiptarëve, i mbi 200.000 apo 250.000 familjeve shqiptare që jetojnë poshtë normave minimale të mbjetesës ekonomike. Zgjidhjet për këtë natyrisht nuk mund të kërkohen në të njëjtat forma dhe mënyra si plagët që u shkaktuan. Plagët u shkaktuan për shkak të korrupsionit, për shkak të përqendrimit absolut pushtetit, për shkak të shkatrimit konkurrencës e meritokracisë, për shkak të ekonomisë kriminale që ka mbytur iniciativën e lirë, ka vrar aftësinë e bizneseve të ndeshme për të ecur përpara, për të siguruar vende të reja pune apo për të mbajtur vendet aktuale të punës dhe brenda këtij kuadri për të siguruar një rol të qëndrueshëm të gruas dhe vajzës shqiptare. Zgjidhjet tona do të kundërvihen kësaj katastrofe kombëtare në raport me familjen shqiptare dhe gruan shqiptare, pikrisht duke kërkuar rivendosjen e atyre parimeve dhe standardeve të cilat garantojnë lirinë ekonomike dhe brenda lirisë ekonomike, brenda meritokracisë, rolin e veçantë të sektorit publik, të shtetit, të qeverisë për të stimuluar përmes politikave dhe ndërhyrjeve financiare drejt për drejta kushtet për një rol të barabartë të gruas shqiptare në treg, në botën akademike dhe në politik. Hapësira që do t'i krijohet gruas shqiptare nesër në shtet nis me hapësirën që i krijojmë gruas shqiptare sot në Partinë Demokratike. Dhe është qëndrimi im, cilin e kam darë edhe me drejtuesit e Partisë Demokratike, me kryesinë e Partisë Demokratike, se çdo degë e Partisë Demokratike, me që jemi edhe në proces, në përfundim të procesit të riorganizimit të partisë, çdo degë e Partisë Demokratike duhet të ketë të paktën një grua në post drejtues. Ky është një imperativ. Sepse në fakt edhe besueshmëria e Partisë Demokratike, besueshmëria politikës në tërësi, që është një problem i madh, do të përfitoj përmes besueshmërisë më të madhe të gruas. Pse është besueshmëria më e madhe? Sepse sakrifica e gruas është më e madhe. Sakrifica më e madhe sot në shoqëri vjen nga gruaja. Ndaj dhe besueshmëria e gruas e vajzave shqiptare është më e lartë. Këto gjëra lidhen me njëra tjetrën. Dhe ja ku vinë mënyrë të natyrshme tek roli i kësaj shkolle politike, tek rëndësia që japim ne si Parti Demokratike dhe partnerët tanë perëndimor përmes këtij investimi të veçantë të shkollës politike për gratë dhe vajzat në Partinë Demokratike. Sepse natyrisht është roli dhe detyra gjithë secilit prej nesh ta luftojmë klimën e pesimizmit, të vrasjes së shpresës, të cënimit dhe dëmtimit besueshmërisë të politikës si instrument i zgjidhjeve për problemet e shoqërisë. Por askush më shumë se angazhimi i grave në këtë drejtim nuk mund të jetë frytëdhënës. Ndaj me investimin që bëhet të gratë dhe vajzat demokrate, të cilat jeni ju rreth kësaj tavoline dhe qindra e mira tjera si ju, edhe në kohët më të vështira, keni luftuar që mos të fiket drita e shpresës për të nesërmen. Jeni dhe janë gratë shqiptare ato që janë në ballë sakrificës më të madhe dhe do të jenë në ballë të kësaj betejë që është në fund një betejë për shpirtin dhe mendjen e çdo shqiptari, jo thjesht një betejë politike apo elektorale, që kërkon që të shkojmë derë më derë me idejët e këtij programi, me vlerat e këtij programi, si dhe me një shpjegim të besueshëm
se si ky program mund të bëhet realitet dhe do të bëhet realitet. Për gjithë shqiptarët dhe për gratë shqiptare në veçanti. Pa diskutim, ky nuk është një proces i shpërndarjes fletushkave. Është një proces dialogu thelpsor, përmbajtësor, me gratë kryefamiliare. Apo kryefamiliare de facto, kur burrat i kanë emigracion. Me vajzat, që si asë njëherë ndodhen në presën dy teshe të një sektori privat në të kurje dhe gjithmonë më shumë stigmatizues dhe një sektori publik që kuotat gjinore i ka kthyer thjesht dhe vetëm një simbolik të vrazhd të një pushteti që gruan e sheh si një stoli në vitrin. Nuk ka asnjë dyshim se cili është objektivi ynë final si Parti Demokratike, sepse është i përmbledhur në synimin tonë për ta bërë Shqipërinë europiane, për ta bërë Shqipërinë standardeve europiane. E pra nëse dera për të hyrë në standardet europiane kalon përmes barazis para ligjit, që është edhe deviza mbi cilën mbështetet politika jonë aktuale e përkrahjes pas një kusht të institucioneve drejtësisë për të dhënë fund kulturës pandëshkueshmërisë, që po kështu ka goditur rënd shoqërinë, po në veçanti gruan shqiptare, në aspektin e plot social, politik dhe ekonomik, Shqipëri europiane, pa burrat e europianizuar që të pranojnë rolin absolutisht të barabart të gruas në shoqëri, në ekonomi dhe në politik, nuk mund ketë. Ma dhe dhe në familje. Sepse familje rolet janë përmbysur. 90% e barës bie mbi gratë, të cilat në pjesën tjetër të trajektores shoqërore dhe të harkut kronologjik nuk marrin as 10% të rolit që u takon në shoqëri, në ekonomi dhe në politik. Pra, për ta përmbledhur, programi ynë politik, oferta jonë ndaj shoqërisë shqiptare, oferta jonë ndaj gruas shqiptare, nuk do të tingulloj një përsëritje boshe sloganesh të konsumuara, fushat pas fushate elektorale nga kundërshtari jonë politik, apo shpeshherë dhe nga ne vetë. Dhe një ofertë përmbajtësore e cila do të godas në zemër çdo problem real me cilin përballen gratë dhe vajzat shqiptare. Për t'i dhënë atyre siguri, për t'i dhënë atyre pavarësi, ekonomike, financiare dhe gjithanshme. Dhe jam i bindur se kjo shkollë politike do të përbëjë një nisje të shkëlqyeshme të këtij programi dhe të aftësisë tonë për ta çuar këtë program derë më derë nga qendra kryeqytetit ku ndodhemi sot deri në çdo qytet dhe në fshatat më të larta të Shqipërisë në përpjekjen që do të nisim së shpejti bashk në këtë vit që na ndan nga vendimarrja me votë e shqiptarëve që ne duhet ta kthejmë në një referendum popullor për të dhënë fund 12 vjeçarit të mjerimit, të mungesës shpresës, të demagogjisë, të varfrisë dhe të emigracionit dhe për të rindezur dhe njëherë shpresën dhe besimin të një Shqipëri e standardit europian në çdo fush, duke përfshirë e në veçanti, duke patur parasysh gratë, vajzat, të drejtat e tyre të pamohshme, pa cilat nuk mund të ketë familje të shëndosh shqiptare, nuk mund të ketë atë dhe të shëndosh, dhe cilat janë dhe mbeten misioni thelpsor esencial i djathës shqiptare dhe i Partisë Demokratike si zemra e djathës shqiptare. Ju përgëzoj që jeni sot këtu, ju jeni sot këtu me të vërtetë si pjesë e një bashkëbisedimi me kontribut të ndëruar si zonja Nika e shumë të tjerë që do të jenë në sesionet e pasdites, por jeni po kështu jo thjesht për të dëgjuar, por së bashku për të ndërtuar një dinamik e cila do t'ju gjejë së shpejti pranë kolegeve tuaja gra në Partinë Demokratike dhe në terren me gratë shqiptare që jam i bindur do të jenë thelbi i fuqisë së ndryshimit që presin dhe meritojnë gjithë shqiptarët. Urime edhe suksese shkollës Sabia Kasimati dhe gravet Partisë Demokratike. Faleminderit kryetar edhe për mesazhin, edhe për gjithë mbështetjen tuaj. Unë